Nesër, më 28 nëntor, Adem Jashari do të festonte dy festa. 110 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë dhe ditëlindjen e tij të 67. Unë nuk e di se çfarë do të kishte dashur të na thoshte sot, apo të na qortonte, nëse sot do të kishim këtu mes nesh Adem Jasharin. Ai nuk e jetoi dot lirinë, nuk e arriti dot çlirimin, nuk e gëzoi siç do donte ai ditën e pavarësisë Kosovës. Edhe pse dha gjithçka për të mbritur Kosovën, presidenti amerikan Bill Clinton do ta quante një fitore të paqes, një fitore për demokracinë dhe vlerët e saj, duke nënvizuar se edhe kombet e vogla mund fitojnë nëse e drejta qëndron pas tyre. Kosova për botën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për NATO-n, qëndroi diçka më shumë dhe më të madhe se sa vetë Kosova. E ndërsa flasim për këto vlera, nuk duhet harrojmë faktin e njohur ndërkombëtarisht dhe meritën e veçantë presidentit Rugova, i cili rezistencën paqësore dhe demokracinë i ktheu në doktrinë të shpëtimit të Kosovës dhe perëndimin në aleatin e vetë. Për çfarë do të na qortonte sot Baca Adem? Ndoshta do të ishte dëshira e tij për ta parë më shumë së bashku, më shumë të integruar, më shumë të koordinuar e më shumë të bindur. Se liria e Kosovës ka qenë një ëndër e madhe qysh prej Kongresit Berlinit në shekullin e 19, të cilën e arritëm me aq shumë sakrificë dhe në aleancë me Perëndimin. Kështu si sot Adem Jashari do donde të na shihte shpesh ne përfaqësuesve të Shqipërisë dhe të Kosovës. E ndoshta sot do të na qortonte për çkujdesjen tonë, për të mbrojtur shkëlqimin e merituar të fitores dhe pastërtin e luftës qlirimtare. Sepse ndërsa ne i gëzoheshim fitores, shpalljes pavarësisë, të tjerët, humbësit, bashkë me aleatët e tyre u kujdesën mjeshtrisht që ta njollosin tinës luftën e ndritshme qlirimtare. Qendresa paqësore, betejë e drejtë për liri e demokraci e popullit shqiptar të Kosovës dhe valët biblike njerëzore që i iknin kasapanës vun lëvizje botën demokratike me një reagim të vendosur. Reagim që erdhi pas operacionesh barbare ushtarake së pastrimes etnike, që sollën si rezultat zhvendosjen e qindra mijëra civilve, gjysmë milioni vetëm këtu në Shqipëri. Masakrat dhe spastrimet e pamëshirshme etnike në Kosovë janë një monument tmerri dhe errësire. Janë 12.000 bija nënash, të cilve ju grabit jeta. Janë 20.000 gra e vajza që u përdhunuan. Dhe ende sot janë edhe 1.600 persona tjerë të vdekur e të pakallur, e si i thonë në këtë gjuhën burokratike, rezultojnë të zhdukur. Dhe ende sot të gjallët kërkojnë në përterr të dashurit e tyre. Por, monumenti i errësirës nuk mbaroka me kaq. Sepse sot komandantët e UÇK-s mbahen të arrestuar në të njëjtin burg, sikur ata që urdhëruan masakrat në Kosovë, Srebrenicë e Gjetk, mbi bazën e disa akuzave të paqena, të një raporti e një rezolute turpi për ata që e shkruan e për ata që e votuan. Te komandantët, një grup prej nesh do të shkojmë nesër në Hagë e t'ja urojmë aty ditën e pavarësisë. Ne shqiptarët jemi gjithmonë mirënjohës NATO-s dhe në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët morën përgjegjësinë dhe na erdhën në ndihmë. E me cilët, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, festuam këtë vit plot 100 vite marrëdhënie diplomatike. Ndërhyrja e parë plot dhe e vetme deri tani ushtarake e NATO-s në tokën evropiane e njohur luftën shqiptare të Kosovës që solli rezultat pavarësinë. Kjo po që ishte drejtësia që duhej vënë në vend. Lufta e Putinit në Ukrainë e ka futur Europën në një epokë të re rreziku. Po lufta e Putinit po na sill parasysh e ca analogji. Një ndër to lidhet me faktin se Rusia po flet një lloj për trafik organesh njerëzore në Ukrainë. Motra e vlezër, duhet ta kishim mbrojtur
Dhe duhet ta mbrojmë legitimitetin e luftës hit heroike të UÇK-s për çlirimin e vendit, duke qenë bindur se pavarësisht se nuk mund vendosen paralele midis masakrave qinjërzore, spastrimeve etnike, vrasjeve, përdhunimeve dhe krimet luftës nga drejtues të antar të makinerisë zyrtare luftarake serbe dhe paramilitarët e saj gjatë luftës Kosovë nga njëra anë dhe integritetit e kauzës drejt të luftës UÇK-s si reagim në mbrojtje të jetës dhe lirisë së popullit në Kosovë nga ana tjetër. E çdo dyshim për krime duhet zbardhur nga organet e drejtësisë sipas parimeve të procesit rregullt ligjor, po s'mund të ketë më çështje pafundësisht në hetim. Çdo proces duhet mbarojë dikur me qëllim që popujt të gjenë forcën e të pajtohen së bashku duke shëruar plagët e së shkurës. Kuvendi i Shqipërisë ja ka kërkuar tashmë zyrtarisht Asamblesë Parlamentare të Qytetit të Evropës ta rishikojë rezolutën 1782, ku të shpallen pa bazuara pretendimet për trafik palishëm të organeve njerëzore në Shqipëri dhe apo në Kosovë. Në dritën e zhvillimeve që kanë ndodhur gjatë kësaj dekade, fakteve, provave dhe informacioneve të përditësuara. Ne duhet bashkëpunojmë dhe të koordinohemi më mirë në mënyrën se si të sillet politika shqiptare në Kosovë e në Shqipëri, sot që tjetë po aq e vlefshme sa sakrifica e jasharve. Guximi për të vrarë për liri është po aq i rëndësishëm sa guximi për të përballur në paqe me kundërshtarin dhe për të mbrojtur ëndrrën e të rënve për liri, duke mos harruar asnjëherë se fitoren arritëm me perëndimin në krah dhe duhet mbyllet e të sankcionohet në aleancë me Bashkimin Evropian dhe me NATO-n. Kolegë deputet, ndërsa vitin e ardhshëm festojmë 145 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, besoj që do të binim gjithë dakord të merrim konsiderat propozimin që takimi radhës i dy kuvendeve tona të jetë në Prizren më 10 qershor 2023. Ta gëzojmë ditën e pavarësisë, roft e qoft Shqiptaria. Faleminderit.